Pace dhe gëzim të dashur vëlezër e motra, i oroj në këtë dit të bukur që Zoti po në edhoran me të vërtet për gëzim, po në edhoran për rritjen ton, sot është edhe për kujtimi liturgjik i Zojës e Karmelit, prenda është me të vërtet Një ditë Mariane mund të themi, një ditë e shënuar nga prania e Maris. Të shërët ju kujtoj, vlezëre motra, se ka fuqi në fjallën e Zotit. Ka forcë në lutje. Prandaj është hiri madhë që dhe sot, mblidhe me të gjithë së bashko në emër të Jezusit Zot për të lutër. Prandaj të hapim zemrat tona, për të pranuar atë që Zoti ka përgatitur për ne. Sigurisht Zoti përgatit gjëra të bukura për bitë të tij. O Zot, hapi buzët e mia dhe goja ime do të kumtoj lavdet e tua, lavdin Atit, e Birit e Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtota për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja e janë jo popu i të adhërojmë Zotin, hyjnë e vetëm e të vërtet. To kam barë le t'i Zotit, shërbeni Zotit me hare, dilni para ti me brohoritje. E janë jo popu i të adhërojmë Zotin, hyjnë e vetëm e të vërtet. Dijeni mirë se vetëm Zoti është hyj, a i në kryoja ati i përkasim, jemi populli ti, dhe delet e kulotës së ti. E janë jo popu i t'adhërojmë Zotin, hyjën e vetëm e të vërtet. Hyjën në përdyrët e ti duke i dhën lavdë, hyjën në tremet e ti e këndoni himne, lavdërojeni e madhërojeni e mërin e ti. E janë jo popu i t'adhërojmë Zotin, hyjën e vetëm e të vërtet. Sepse i mirë është Zotin, e amshuar është dashuria e ti, nga breznia në brezni, besnikëria e ti. Eja një jo popo i të adhërojmë Zotin, hyjnë e vetëm e të vërtet, lavdijatit e birit e shpirtit shaj, si ka qenë në fillim, ashtë të tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Eja një jo popo i të adhërojmë Zotin, hyjnë e vetëm e të vërtet, Nata e zezë mbulon në gjyrat e gjdo sendit të tokës, duke u rëfyrë të lypim gjyqtari drejti zemrave, që të nashlyesh fajet, të nalash në e mendjes, e të japë shokrisht hirin e të nashporre në krimet. Nga prapsit mpihet mendja që e brejnë faj i dëmshëm, lakmon të qërënjo stertat, të kërkoj ty shëlbues, dë botymin e mjegullën, nga brenda sa më tepër, të gëzohet duke o vendosur në dritën e uruar. Ty o krisht mbret gjithi shenjë dhe ati ti qoft lavdia, me shpirtin ngushlimtar në shekujt e përjetëshëm. Amen. shikoja o Zot për vujtërimin e popullit të ndë. Por tani e flake dhe e përbuze, u zemërove kunder të shuguruarit të ndë, e prishe beslidhjen me shërbetorin të ndë, në lo me ho dhe kezen e ti, i rënove të tërë muret e ti, rënoja të frikshme kështjelat e ti, për po e bëjnë gjithë sa u dhe skalojnë, për të gjithë qinjë të bëjnë e berichëm. E lartësove të djathë të në armiqëve të ti, i gëzove të gjithë armiqë të ti, ty kja bëre tehu në shpatës të ti, e nuk deshe në luft të je pjendihme. I dhej fund shkëlqimit të ti, e për dhej froninja rëzove, ja shkurtove ditët e rinisë, e mbulove me e turp, lavdijatit e birit e shpirtit shenj, si ka qenë në filim, ashtë të tashe për gjithmon e jetës. Amen. Shikoj o Zotë për vujtërimin e popullit të ndë. Krishti është filizi i rënjës e Davidit, yllin drequesi mëngjesit po deri kur Zot do të fshihesh kështu, flak do të ndizet hidhërimi yt. Të të bjerë në mend sa i shkurtër është jeta ime. Va, va, va koti krijove njerëzit. Kush i gjallë vdekjen s'do ta shoh, prej nën tokës kush do të shpëtoj jetën? Ku janë Zot mëshirat e dikurshme të tuat, që me beja premtove Davidit? të shërbëtorve të tu, Zot, kujto që nderimin, në zemër e mbaj poshtërimin e paganve, që në bën armi që të tu, Zot, të të tënd, që nderojnë gjurëmët e të shuguruarit tëndë, qoftë bekuar Zot për amshim. Amen. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjë, si ka qenë në filim, ashtë të tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Krishti është filizi i rënjës së Davidit, ylli ndriçues i mëngjesit. Ditët tona kalojnë si bari, por ti o Zot, je për gjithmonë. O Zot, ti o bërë strehimi ynë nga breznia në brezni, para se të lindnin malet, para se të bëhej toka dhe ruzullit, për e jam të amshimit, ti e hyj. Ti e këthen njëriu në pluhur duke thanë, këthehu një bitë Adamit, sepse mira vjetë për sytë tu janë si dita e djeshme që kaloj, por si ndërresa e rojës së natës. Ti i shbinë në nxasim të gjumit, që në mëngjes kalon si bari, lulëzon në mëngjes edhe dhe gjelbëron, në mbrëmje korret edhe vyshket. Sepse në shkatëroj felgrimi ytë, në të meroj furia e zemërimit të si vure të fsheta tona në dritë të fytyrës sate, ditët na në shkuan në hidërimin tënë, si një fsham baruan vitet tona, jeta jonë zgjatë 7-10 vjetë, po qem të shëndosh edhe 8 vjetë por shumica me mundime dhe embje kalojnë shpejt e ne prej këndej flotorojmë. Kush ja di fuqin zemërimit tënd, felgrimin tënd si që lyp frika jote, na mëso ashtu t'i njehim ditët tona, që zemra jonë dijen të mbëri. Kthehu o zotë, deri kur kështu, dhe ki më shirë për shërbetore e tu, na e diko në mëngjes më shirën tënde, e do të gëzohemi e do të galdojmë të gjitha ditët e jetës sonë. Gëzona për ditët që na mundove, për vjetët që i kaluam në mjerim, vej pra jote të shfaqet në shërbetor të tu, shkëlqimi ytë mbi bitë e tyre, rëndë mbi ne mirësia e zotit hyjë tonë, bëjtë të shkojmë mbarë vej pra i duarve tona, të përparoj vej pra i duarve tona lavdijatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në filim, ashtu tashe për gjithmon e jetës. Amen. Ditët tona kalojnë si bari, për ti o Zot je për gjithmon. Në ty o Zot është burimi jetës, në dritën të ndë, ne e shohim dritën. Prej libri të parë të mbretërve Kaluan tre vjetë pa luftë në dërmjetë sirisë e Izraelit Të tretin vit zbriti Jozafati mbreti judës të mbreti Izraelit Mbreti Izraelit u tha shërbetorve të vetë A nuk e dini se Ramoti i Galadit është shtyni, E ne nuk bëm asgja për ta marë prej doresë mbretit të sirisë A të heri tha Jozafatit a do të vish me mua për të luftuar në ramotin e galadit? Jozafati u përgjigjë mbretit të Izraelit, gjdo të ndodh me mua, do të ndodh me ty. Populli me populli ju janë një, kuajt e mi janë kuajt e tu. Jozafati i tha mbretit të Izraelit, Kërkoje e sot fjallën e Zotit. Pra ndaj edhe i bashkoj mbreti Izraelit profetët, rreth 400 e u tha, A mund të shkoj të bëj luft në ramotin e galadit, apo të mos shkoj? Ata ju përgjigjen, shko, zoti e lëshon në dorën e mbretit. Por Jozafati pyeti, a mos ka këtu edhe ndonjë profet tjetër të zotit që ta pyesim? Mbreti Izraelit ju përgjigjë Jozafatit, është vetëm edhe një njëri me anën e të cilit do të mund të pyesnim zotin por unë atë nuk e duroj, sepse aj nuk me parakalzon të miren, por të keqen. Êshtë Mikeja, biri e emlës. E Jozafati i tha, mos fola shtu o mbret. Kështu pra mbreti i Izraelit firi një në punës e i tha, shpejto e bjere këtu Mikejnë, biri në jemlës. Erdi pra të mbreti e mbreti i tha, Mikej, a të shkojmë a të mos shkojmë në ramotin e galadit për të luftuar. A i jo përgjigjë, shko e të prift e mbara, zotit do të lëshoj në dorë të mbretit. Por se mbreti i tha, prape prap po të përbej, të mos me flasë është jetër përveç së vërtetës në emër të zotit. A të a të hera i tha, po e shohë mbarë Izraelin të shpërndarë në përmale, por si dele që s'kanë mbari. E Zoti thotë, këta njerëz nuk kanë prijes, se cili le të këthet në pache në shtëpine vetë. Pra ndaj dhe mbreti Izraelit i tha jo A nuk të thash se kë nuk ma para të mirën, por gjithmon të keqen? Mikeja e për këta arsye dhe gjofjallën e Zotit, e kam parë Zotin ndenjur njërën bifronin e vetë dhe mbaru shtrija qilore që ndronëte në këmbë në të djathë dhe në të majtë të ti. E zoti foli, kush do t'a nga shnjej akabin që të shkojë të mbesi vrar në ramotin e galadit? Dikush fliste në një mënyrë e dikush në një tjetër. Ateher hyri një shpirt. Që ndroj para zotit e tha, unë do t'a gënjej. E zoti e pjërë, A i tha, do të shkoj e do të bëhem shpirtë rënatsak në gojën e të gjithë profetëve të ti. E Zoti i tha, do të agënjesh e do të jadalësh, shko e bëj ashtu. Kështu pra Zoti e ka futur shpirtin rënatsak në gojën e të gjithë këtyre profetëve të tu, që janë këtu, por Zoti lidhur me ty lajmëronë kobë. Shkuan pra mbrejti Izraelit dhe Jozafatit, mbrejti Judës, në ramotin e Galadit, një njëri e të ndosi harkun dhe pa shënuar e lëshoj shigjetën dhe i ram brejtit të Izraelit në dërmjet brezit e pancirit. Aja të heri tha karotstarit të vetë, këtheho e më nëzirë nga lufta, se jam i plagosër rëndë. A të ditë lufta o ashtë përsua shumë, me gjitha të që ndronë të në këmbë, në karotësën e ti balë për balë me Sirianët, Vdiq në mbrëmje, prej plakë ku ishte derdhur në karoc, në përmbaru shtrinu hapëzëri, se cili le të këthet në qytetin e vetë e në vendin e vetë. Mbreti pra vdiq dhe që e bartur në Samari, mbretin e varosën në Samari, karocën e ti e lanë në peshkore në Samaris dhe qente lapën në gjakun e ti po edhe la vire të lanë si pasfjallës së Zotit që e kishte pas thënë. Mos leoni t'ju bëjnë të gaboni profete që janë në mesin tuaj, sepse ata parakalzoj në rena në emërtim. Unë e di mirë synimin që e kam me ju, thot Zoti. Do të ngrejnë ndërta prej vlezërve të tyre një profet të nxashe me ty. Unë e di mirë synimin që e kam me ju thot Zoti. Nga traktati mbi misterit ishë në i shën ambrozit i peshkëv. Katekeza mbi rritet pas pak zimore. Pas i dole për burimit pak zimor të unë gjitë të këmështari, me ndo pak për çka që ka ndodhur pastaj. A thua nuk ndodhi pikrisht ajo që tha Davidi, është si vaj me i miri në krye, që zbret në mjekër, në mjekërën e në Aronit. Edhe Salomonin, dërsa po lyhej me të tha, ti veti e më e mira e erë, je, ja përse vajzuket të duan, dhe të kanë tërhequr ka vetja. Sa shpirtra të për të rirë të kanë dashur sot, o Zot Jezus dhe kanë thënë, në tërhiq pas vetesë, të vrapojnë pas aromës së veshje sate. Ata dëshironin të dëgjonin aromën e rinjalljes së Zotit. Mundo të kuptosh se si ndodh kjo, sepse jurti i ka syt në ball. Për këtë arsye zbret në mjekër që ti të kesh hirin e rinis dhe mbi mjekrën e Aronit që ti të bëhesh fis i zgjedhur, priftëror, i çmueshëm. Dhe vërtet, ne të gjithë jemi për me hirin shpirë të rorë, për të formuar mbretërin e hytë dhe priftërin e ti. Në vim ti ke marë petë kone bardhë si shenjë se je zhveshur për e veshje së mëkatit, dhe je veshur me petë kate dëlirat të pafajsis për të cilat profetit thotë. Më stërpik me hisop e do të bëhem i pastër, më laj e do të bëhem me i bardhë se bora. Dhe vërtet, A i që është pak duket i ti pastor, si pas ligjit dhe si pas unë Si pas ligjit, sepse mojësiu e spërkaste gjakon e qenjit me një tupës, me një tufës hisopi. Si pas unë sepse vetë unë gjilit thot, se ndërsa krishti po e shfaq të lavdiner i në gjaljes e ti, robat e tia ishin të bardha si bora. A i të cilit i falet më të cilit i falet më kati, bëhet më i bardhë se bora. Kështu thot Zoti në përmjeti sa is, Edhe në qofshin më kate tuaja kuqë si gjaku, do të bëhen bardhë si bora. Kisha me këto petka që i ka veshur me antë larje së rilindjes, thot me fjalet e këngës e këngëve, jam e zeshkët, por e bukur, o obia Jeruzalemit e zeshkët për shkak të dobësisë së gjendjes njerëzore, ndërsa e bukur për shkak të hirit. E zeshkët sepse e formuar prej mëkatarëve, e bukur për shkak të sakramentit të fesë. Duke i parë këto petka, bijat e Jeruzalemit klithën të mrekulluara. Kush është ajo që po ngjitet krejt e veshur me të bardha? Ishte e zeshkët. E si atëherë u bë papritmas krejt e bardh, Krishti duke parë të veshur me të bardha kishën e tij, për të cilën ai ashtu si kurse në Zakaris profet, kishte veshur petkat e tija të ndyta, apo duke parë shpirtin e pastruar dhe të larë, në enën larës e të rilindjes thot, sa e bukur jemi ke isha ime, sa e hishme, sy të tu, sy pëllumbeshe, dhe në shëmbëlesen e pëllumbit, shpirti shenjtë, zbriti prej qjelit. Le të të bjerë pra ndërmend se ti e ke marrë mbi vete vullën shpirtërore, shpirti urti se i dijes, shpirti këshilave dhe i forcës, shpirti kuptimit dhe i frikës së zotit, dhe ruaje atë që e ke marrë. Hyjat të ka shënuar me një shenjë, krishti zot të ka përforcuar dhe ashtu si kurse e kuptu, e ke kuptuar nga ledzimi apostullit, na edha në zemrat tona pengun, shpirtin shenjt. Ju që besuat në të, u voloset me shpirtin shenjt të premtuarin, që është pengu i të ashëgimit të, për shpërblimin e plot të atyre që u bënë pro në hyjt. Hyjt vetë na shuguron me vaj të shenjt, na volosi, dhe na edha në zemra tona pengun, shpirtin shenj, për shpërblimin e plot të atyre që u bën prone hyjt. Himni të deo Ty o hy të lavderojm, Ty o zot të dëshmojm, Ty atin ne am e shëm, Bota të të adhuron, Ty të gjithë e në gjëjt, Ty qjelje fuqit të gjitha, Tu kerubinët e serafinët, Pandër të këndojnë, Shejt, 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 Zoti hy i sabahot, Plot qjeli e toka janë, Me madherin të lumë turisate, ty apostojve, kor i lavdishëm, ty i profetëve, numri dhe rueshëm, ty e martireve, të lëvdo në e për rethin e tokës, të dëshmon shentja në nënkish, ty o atë i madhëri i së pa masë, dhe të ndirhu e shmine të vërtetin, të vetë min të ndin birë, edhe shejtin ngu shëllu e shpirt ti o krisht mbreti i lavdis ti që je i atit biri am shu ti që për të marrë mbi vete qlirimin e njeri nuk e pate njëri kraharorin e virgjërës, ti që pasi e theve thimë e vdekjes, u aqile besimtarve mbretërin e qelit, ti që rinë të djathën e zotit, në lavdin e atit, besojm se do të vish, por si gjykatës, ty pra po të lutemi që të ndihmo shërbëtorve të tu, të cilët i shpërbleve me gjakun tënd, të të pachmu e shëmë, bëj që në lumë të rinë e amëshu e shme, të numërohem i ndërshenjë të, të tu. Shpëtoje e popullin të ndozot, e bekoj e trashëgimin të ndë, ti ata sundoj e lartësoj dheri në amshim, për gjitha ditët e lume, ne ty të bekojmë, dhe më rinë të ndelafdërojmë për jetë, e jetë të jetës, dhe njohu o Zotë në këtë ditë, të naru ashtë pa më katë, ki dhimbë për ne, o Zotë, ki dhimbë për ne, dhe më shuria jo të qoftë mbi ne, o Zotë, si kur se po shpresojmë në ty, në ty o hy shpresova, e kur nuk dojnë rohem Të lutemi, o oh hyj ti u atregon dritën e së vërtetës sate, atyre që të humë borende në ndej e këndej, për t'i këthyër në udhën të ndë, bëj që të gjitha ta që e pranojnë se janë të kryshterë, të flakin që ka i kundërshton këti emri e të pranojnë që ka i përket në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tënd, që është të hyj e jeton e sëndon së bashku me shpirtin shajt hyj për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Ja, po lindë djeli i zjarë, ka zorë, ka turë, pëndohet, askush në dëshmi të dritës, s'mund të më katoj pa prerë, verbesia qetë kokëqarje, se ne kokë poshtë rëzuar, nga hapa o gorzez, në hedhë në gremin të gabimeve. Kjo dritë në sjellë të kohë të mirë, në bëftë për vete të pastër, mos të themi as gjëgë një në rësirë mos o kështu të rëdita ka loft, as gjuha e reme as dora, e sytë e shpejt më katë mos bëfshin, as faj trupin mos në një loft dhe shguesi që ndronë sipër dhe që do ditë prej se largu, ku ndronë neve e pra tona nga hagoj dritës gjerë në terën. Atit hy qof lavdia dhe birit e ti të vetëm, me shpirtin ngu shlimtar në shekujt e përjetëshëm. Amen. Gjerat të mrekuluesh fliten për ty, o qyteti hyjtë themelit e ti janë mbi malit e shenjta, zoti i do më shumë dyrë të sionit se të gjitha banesat e Jakobit. Gjëra të mrekulluesh me fliten për ty o qyteti hyjt, po përmendë Rahabin e Babilonin, ndër ato që më njohin, ja, Filisteja, Tiri e Etiopia, edhe ato lindën atje. Për Sionin do të thuhet të gjithë në të lindën, sepse e forcoj vetit e e t'larti. Zoti do të shkruaj në librin e popujve këta lindën atje, dhe duke heqër vale do të këndojnë, të gjitha burimet e mija janë në ty. Lavdijatit, e birit, e shpirtit shaj, si ka qenë në fillim, ashtë do t'ashe për gjithmon e jetës, amen. Gjëra të mrekuluesh fliten për ty, o qyteti hyjt. Ja, po vjen Zoti me fuqi, me të është shpërblimi i ti. tij. Çe Zoti hy juaj, po vjen me fuqi, zotëron krahu i tij. Ja, me të është shpagimi i ti, tij, e para ti shpërblimi i ti. tij. Si bariu e kullot grigjen e vet, në dorë i merr çengjat, ngryk i i këqyr me kujdes pëlleja. Kush me grusht e ka matur ujët e detit, e me pëllëm për masat e qjellit. Kush e mati me babune pluhurin e tokës, e i peshoj me peshore malet dhe me kandar kodra. Kush e drejtoj shpirtin e kështë, shiltari ka dhënë këshila. Me kë u këshilua dhe mësoj atë, ja mësoj udhën e drejtësis, e thelloj atë në urtësi, ja tregoj udhën e dies. Ja popujt janë një pikuj të kovës, shmohen si një kokër pluhur në peshore, sa një kokër pluhuri peshoj një ishoj. Libani është i vogël për të të druve, flish krumbimis dalin kafshet e tia, as janë para ti të gjithë për asgjë gjë e të të a i mban. Lavdijatit, e birit, e shpirtit shajt, si ka qenë në fillim, ashtë të tashe për gjithmon e jetës, Amen. Ja, po vjen Zoti me fuqi, me të është shpërblimi ti. Lartësojën i Zotin hynë ton, bini për mbys para ti. Zoti mbretëron le të dridhen popujt, rrimbi kerubin le të trande toka, i madhështë të Zoti në Sion, i madhërua mbi të gjithë popujt. le të lafdërojnë emrin tënë të madhët të të mershëm, sepse mbreti i pushtetshëm e do të drejtën, ti ke caktuar ç'është e drejtë. Gjyqë e drejtësi ti ushtron në Jakobin. Lartësojen i Zotin hyjnë ton, bini për mbys para shtrojës së këmbëve të ti, sepse është i shenjë. Mojësiu e Aroni ndër priftërin të ti, Samueli ndër ata që e thërasin e emrin e ti, e thëris një nëndi dhe Zotin dë gjonte. Nga shtylla e res fliste me ta, i dëgjonin në urdhërimet e ti, edhe ligje që i ua kishtë edhe O zot hyjën, ti i dëgjoja ata. O hyj, ti me ta ishe i dërueshëm, edhe pse i ndëshkoje fajet e tyre. Madhëroje një zotin hyjën ton, a në malin e ti të shenjë, sepse i shenjët është zoti hyjyn, Lavdiatit, e birit, e shpirtit shenjët, si ka qenë në fillim ashtotashe për gjithmon e jetës. Amen. Lartësojen i Zotin hyjnë ton, bini përmbys para ti. Ledzimi i shkurëtër Shërbeni njëri tjetrit se cili si pas vëratës që keni marë, si mbareshtues të mirë të hiri të shumëlojshëm të hyj, kush flet, le të flas për të shpalor fjallën e hyj, nëse ndokush ka dhuratën e shërimit, le ta bëj me fuqi që i jep hyj, që në gjithë çka ti jepet lavdi hyj në për Jezu Krishtin, të cili ti qoft lavdi e pushtet në shekuj të shekujve. Amen. Me gjithë zemër të kërkoj, mu përgjigjë o Zot. Me gjithë zemër të kërkoj, mu përgjigjë o Zot. Do të arrua i fjallën të ndet, Mu përgjegjë o Zot, lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, me gjithë zemër të kërkoj, mu përgjegjë o Zot. Ti shërbem Zotit në shenjtëri e drejtësi, aj do të nashpëtoj për e armijëve tanë. Qovë bekuar Zotit i hyi Izraelit që e pa dhe e shpërbleu popullin e vetë, aj e ngriti shpëtimtarin tonë në shtepin e Davidit shërbetorit të vetë si kurse përgoj të profetve të ti të shenjë, se do të nashpëtoj prej armiqve të tanë dhe prej dorës e të gjithë atyre që na u se do të bëjmë mirësin që u apremtoj e tërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e ti e shenjë, e betimi që bëri në të mire në Abrahamit të atit tonë, se do të na e bëjmë të mund shme t'i shërbejmë pa fri, të qliruar nga duart e armikot, në shenjë të ri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës son. E ti o djalosh do të quesh profetit të tejt lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për, tja përgati të për të ti, të t'ia përgatitur uvën. Për ta vënë në dieni popullin e tij, se hyj do ta shëlboj duke ia falur mëkatet e tija. Në saj të zemër së dashur të hyj ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qiellit diellit për të shndritur ata që gjende në rësirë dhe në hien e vdekjes, për t'i drejtuar hapat tanë në paches, lavdijatit e birit e shpirtit shenjë, si ka qenë në fillim, ashtë tashe për gjithmon e jetës. Amen. Ti shërbejmë Zotit në shenjë tri e drejtësi, a i do të nashpëtoj prej armijgjve tanë. Lutjet e besimtarve Ti japim lavdi Zotit i cili me dashuri e udhëheq popullin e vet dhe e ushqen. Me gëzim ti brohorasim. Lavdi ty o Zot në shekuj të shekujve. A ti mirë, të bekojmë për dashurin të ndë, që shkëlqen në kërim, por edhe më tepër në shëllbim. Në filim të kësaj dite, na imbush zemrën me dëshirë për të të shërbyer ty, mendime dhe vej pra tona pandër për erë, le ta lavdëroj në emrin tan. Pastroj zemrat tona prej çdo dëshire të keqe, që të jemi besnik ndaj vullnetit tan. Hapi syt tan që të shohim vuajtjet e vëllezërve tan dhe të ndihmojmë me dashuri. Nëna na Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Dërgo Zot, apostoj të shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty, ati yn, që je në qiel, u shenj të ropë të emryut, artë mbretria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiel ashtu në tokë, bukën tonë të përdiqme, na je pësot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bjem në tëndim, por në liron nga i keqi, amen. Të lutemi. O hyj gjithë pushtetëshëm dhe jam shuar, shtoje në ne fejnë, shpresën e dashurin, dhe që të fitojmë që ka na premton, bëj që të duam që ka na urdhëron, në për Zotin ton, Jezu Krishtin, birin tën, që është të hyj, e jeton e sundon së bashku me shpirtin shenjt hyj, për të gjithë shekoj të shekojve. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetëshëm, na ruajt prej gjithë do të keqe, e na përcjellë në jetën e pasosurë, Amen. Leta bekojmë Zotin, falenderojmë hyjnë. Jundi moftë vlezër motra, kështu si që jemi, letë vihemi në pranin e Zotit për të përgatitor për meditimin e shëllë. Të bëjmë një shtrim të shkurë tërqetsimi që në ndihmonë që edhe fiziku të marë pjesë në lutje, edhe trupi e të jetë sa më mirë në lutje. mbështesim duart, mbi gjunjët tanë, të mbajmë një qëndrim të drejtë dhe të rehatëshëm, e ti mbyllim sytë. Marim frymën nga dalë, thellë, dhe mbajmë për pak qasë të frymën, pastaj e nëzjerim me nga dalë deri në fundë. ndjej sa bekim mar në këtë moment Ndjej sa forcë ka në pace e në qëtësi. ndjej se po shërohem nga nxitimi. një revizje të vogël, dalim nga kjo shtrim që Sot do të militojmë mbi dy tekste biblike shumë të bukura. Do të fillojmë më së pari duke thirrur shpirtin shenjtë. Eja o shpirt kryuës, ndriqoj mendje tona, mbushi me hirin tënd, semrat që ke kryuar. O i but ngu shaluës, dhurat e atit të tejt lartë. Ujë i freskët, zjarë, dashuri, shenjë të ruë si shpirtrave. Ti dora e vetë zotit, premtim i shpëtimtari. Derdh mbi ne shtat dhuratat e tua. Ngjall në ne fjalën. Ji dritë për intelektin. Flakë zjarr në zemër. Shëroj plagët tona me freskin e dashurisë sate. Na largo prej djallit. Në je pacën të ndi, Dhe heqja jote e gjithë pushtechme, Në ruajt prej qdo të keqje. Drit e urti së amshuar, Në azbulo misterin e madh, Të hyjtat dhe birë, Të bashkuar në një dashurit të vetme, Amen. Shpresoj që të gjithë të keni Biblën në dorë e të kërkoni tekstin nga unë gjili i Mateut, Kapitulli një mbëdhjet, reshtat njëzet e tetë, tri vjetë. Unë gjili si pas Mateut, kapitulli një mbëdhjet, reshtat njëzet deri tri vjet. Kush i ka mundësit, të ndjek ledzimin tim me shikim mbi në bitekstin biblik. Në atë kohë, Jezus i mori fjallën e tha. E janë i të kun të gjithju që jeni të lodhur prej barës së rëndë, e unë do t'ju qlodhë merë një mbi vete zgjedhën time, e pranonit jo mësoj unë që jam zemër but e i përbërët. Kështu do të gjeni pushim për shpirë të ratuaj, sepse vërtet, zgjedha ime është e ambël, e bara ime e lejt. Pak reshta, pak fjalë të dala direkt prej zemrës hynore të Jezokrishtit. E që vinte kënej me një forët sietsore, e Në këtë tekst të unë gjilit vlezër e motra, shoh një Jezus të përvujt, të thjesht, atë që qënë shë i historisë. I veshur me një petë këtë thjesht, që afrohet drejt meje, drejt teje, e nafton me një butësi të mrekullueshme. E jani të kun të gjithju që jeni të lodhur prej barës së rënd, e unë do t'ju që lodhë. Sabi kim vlejzere motra. shoh një Jezus që ka zgjidhjen për lodhjet tona. Ka zgjidhjen për peshat tona. Ndërsa jemi të ndrydhur nga shumë situata, nga gjendje të ndryshme, nga pesha të ndryshme, jetët tona janë të rënduara, në vjen kë Jezus. E në bën këtë ftejës të ëmbël, e janë i tekun të kunë të gjithë ju, që jeni të lodhur prej barës së rëndë, e unë do t'ju qlodhë. Duket si kurse Jezusi si një nënë e mirë, si është zemrë e një nënë e kur shefë e mjënë e veqë nuk ka pace, nuk ka qëtësi, nuk ka gjetur rrugën e duhur, kë Jezus vjen të kënej e na të regonë cila është rruga rruga e paqes. Të shkojmë të këzemra Jezusit, është si kurse të shkojmë në zemër të parajsës vlezër e motra. në zemrën e Jezusit, në qendër të zemrës e Jezusit. Ne ndjejmë parfumet më të mira, aromat më të këndshme. Shijojmë gjërat më të bukura që mund të shijohen. Të lumët ne që sot e morëm këtë lajmë të mirë, këtë ftes, ka që të bukur të Jezusit, që të shkojmë të kajin, për të marrë qëllodhje. Sa e sa herë, jemi pushtuar nga i rësirat e satanit. Nga një herë dhe praj satanit edhe pse nuk i kemi besuar, edhe pse nuk i kemi kuptuar, ka ardhur herë në fshetësi, herë me pamjë të ndryshme, herë me agresivitet, herë me dhunë, Satani ka kryer një vej në ne. Por sot, Krishtin dërsa në thot, e jeni të konë të gjithju që jeni të lodhur për i barës të rëndë, e unë do t'ju qlodhë. Dëshirën të në kujtoj se vej e shpëtimit, vej e qlirimit, nuk është thjesht një vej për terapeutike, një shërim, por më sëpari është shpalje e mbretëris vlezër e motra, shpalje se biri hyjt ka ardhë në mesin tonë, është ke lajmi mirë, se biri hyjt është këtu, sa do të ndrydhur të jemi, sa do të lodhur e të shtypor prej barave të randa. E kemi një mikë që ecën me ne, një mikë hyjnë në që ka ardhur me përvojtëri për të instauruar mbretrin e hyjtë në popullin e ti. e këto fjalë e jeni kun të kunë të gjithë ju që jeni të lodhur për i barës së rëndë, e unë dhe t'ju të Më Me duke si vinë me një forës shëruse, Duket sikur këto fjalë po kalojnë tek ju e tek familjet tuaja, Ma di sho se kjo fjalë e janit e kun të gjithju që jeni të lodhur prej barës së rëndë e unë do t'ju t'shlov. Sho se po vjen si një ujë i freskët mbi u. E po hedhë poshtë ato fortesat e armikot të shpirtit. E janë i tekun të gjithë që jeni të lodhur prej barës së rëndë, e unë do t'ju qlodhë. Edhe pse satani është armiku kryesor i Zotit dhe i njeriut, Jezusi nuk vjenë si rival. Jezusi nuk vjenë si armiki satanit, vjen me së pari si shpëtimtar i yn. Vjen si ai që dëshiron të kujdeset për delet e veta të plagosura. Vjen si bariu i mirë që dëshiron të merret me grigjen e vet e të sigurohet për grigjen e vet. Pranoni t'ju mësoj unë, që jam zemërbu të i përvojt. Sot e di se kena marrë një bekim për e kësa e zemër të kërishtit. Kena marrë këtë qëndrim butësie dhe përvojtërije si një dhërat për e i qelit për të ushtruar. Në fakt vlezër motra, edhe në ledzimin e shkurëtër që dëgjuam në lavdët e mëngjesit nga letra e pare pjetrit kapitulli 4, reshtat 10 deri një mbëdhjet, pjetri apostol nëfton me këto fjalë, shërbeni njëri tjetrit, se cili si pas dhuratës që keni marë, si mbarështu të mirë të hirit të shumë shum të hyjt, shërbeni njëri tjetrit, se cili si pas dhuratës që keni marë. Ka njërës që thonë, më ka të dëgjoj njërës që thonë, nuk kam as një dhënti të rinë që janë të mërzitor, nuk kam as një forës, as një shpresë, as një mundësi, Kjo është një mashtrim i satanit, sepse Zoti na ka pajisur me vëndi të ndryshme për t'i vënë në shërbim të njëri tjetrit, në shërbim të kishës, në shërbim të mbretërisë hyjë. Por, ajo që të bashkëndar me ju është se hapi parë është të shkojmë të kjo zemër e krishtit e janë i tekon, thotë krishti. Ashtë si kur të në thosht e sot, nëse nuk bën eksperiencë të zemrë sime, nëse zemrë jote nuk preket nga zemrë ime, ti nuk mund të shërbesh vëlejzërve. Nëse zemrë jote nuk do të shërohet nga zemra ime. Ti nuk mund t'i ushtrosh dhuntit. Ato dhuntit që ti kam dhënë ty për të mirën e kishës. Kjoftese Jezusit, e janë i të kunë, të gjithju që jeni të lodhur për i barës së rëndë, e unë do t'jo qlodhë vjen me të vërtet me një forcë liruese maramendese. Ndjejmë që tani se kjo ftes në bënd të ndihemi në shtepin tonë. Në bënd të heqim atë malin, atë nostalgjinë, e vjetër për zemrën e Krishtit. E brenda kësaj zemre, përgatitemi, foqizohemi për të shërbyer me të vërtet, për të shërbyer vlejzërve e për të ushtruar me ljerit të zemrës të gjitha të odhën që Zoti ka vendosër në jetën tonë. Një tekun e janë i të kunë të gjithë ju që jeni të lëmë për i barës së rëndë. Ashtë kjoftej se bukur, që ka fuqiri për të rritë se. nuk në bënd të ndihem i më mërgjimtare të huaj, por bashkë qytetarë të këti krishti që ka dhenë jetën për ne ndërsa i afrohemi zemrës së Jezusit ndërsa hyjmë në një mënyrë mistike brenda zemrës së Tij ne marrim shërim marrim força të reja marrim mbrojtje dhe siguri të dashur vëllezër e motra Jezusi nafton e janë i të kun të gjithë ju që jeni të lodhur prej barës së rëndë. Dua që ti bëjtë të mijat të fjalë të Jezusit, e me të njëjtë atë fjalë të juftoj edhe vetë. E janë i të kjezusi, e janë të kjo zemër hynore që ka që shumë vuan për shpëtimin e mbar njërzimit e do të gjeni qlodhje, shërim, pace. Do të gjeni zgjidhje për qdo problem të jetës suaj. Amen. Lutje pas meditimit. i dashur Jezus. më ndihmo të përhap parfumin të ndë, ku do që të shkoj, mbushë jetën time me shpirtin e me jetën tënde. ndë. Dhe qenjen time, haqë shumë, sa që gjithë jeta ime të mund të jetë vetëm një rizatim jetës sate shkelqe në përmjet meje dhe ji në mua deri në atë pi që gjdo shpirë që unë të takoj, të mund të ndjej pranin të ndë në shpirëtin tim. Bëj që të tjerët, ndërsa më shohin, të mos shohin më mua, por vetëm Jezusin. Qëndro me mua, e atëherë unë do të filloj të shkelqej, duke u bërë një dritë për të tjerët. Drita o Jezus do të je shti që shkëlqen bitë të tjerët në përmjet meje. Bëj që të të predikoj pa bërë predikime, jo me fjalë, por me pranin time dhe me forcen që ushtrojnë dhe primet e mia. Gjersa të dalë në pa, plotësia e dashurisë që kam për ty. Amen. Në emër të atit, e të birit, e të shpirtit shëj. Amen.